Φιάλετ, νουκ μου μια φτώην που τη πρέω δίμπιεν, δεν τριθρήμα τη σπίρτητ. Δίμπια për κάτër jetë humbura. Δίμπια për familjarët atyre që sot vajtojnë bitë që nuk jetojnë më. Sigurisht, dhimbje një nëne që sot e ka të pamundur të marrë mbi vete fajet e të birit. E kuptoj se sot gjëja më e lehtë dhe më e thjeshtë është që të fajsosh prindrit për familjen e Konstantinit. Edhe pse nuk bëhet fjalë për një fëmijë, po për një burr, 26 vjeç. Edhe unë edhe Gjergji, përfaqësojmë një familje që nuk ka asnjë lidhje me krimin. Të dy njerëz lidhur me artin dhe kulturën, të përkushtuar ndaj profesionit, prindër që, si çdo prind, dëshiron më të mirën për fëmijën e vet, por me sa duket, pas kemi qenë të pafat në këtë drejtim. Ngjarja ndodhur sot në të Gdhirë është tragjike. Por ajo ngjarje nuk ka asnjë lidhje me familjen e Konstantinit. Nuk ka lidhje as me prindrit e tij, as me mandatin që unë nëna e tij ushtroi. Janë katër familje që sot vajtojnë humbjen e njerëzve më të shtrenjtë. Katër familje që sot kërkojnë drejtësi. Dhe drejtësia duhet të bëjë drejtësi. Drejtësia duhet të trajtojë të gjithë të barabartë përpara ligjit. Kush është prind më kupton. Kush është nën më kupton edhe më mirë. Konstantini është djali im dhe pavarësisht të gjithave, ai do të mbetet djali im. E pikërisht pse një nën duhet të gjendet në krah të fëmijës edhe në momente tragjike si kjo, me bindjen se drejtësia duhet veproj me rrethësi ndaj çdo kujt që shkel ligjin edhe kur bëhet fjalë për fëmijën tënd, për t'i hequr çdo lloj alibie, çdo kujt që mund t'i shkojë në përmend se ligji nuk zbatohet njësoj për të gjithë, në pamundësi për të vazhduar t'i shërbej dhe t'i dedikojmë zonës që më ka zgjedhur, duke i kërkuar ndjesë, i kam paraqitur sot kryeministrit vendit dhe kryetarit të partisë socialiste, dorëheqjen time si deputete e rrethit të Saranës. Mos i ndodht asnjë prindi kjo që më ka ndodhur mua, e mos i ndodht askujt ajo tragjedi që ka ndodhur sot në të Gdhirë. Jam nëna e Konstantinit dhe ai do të jetë gjithmonë biri im. Nuk mund ta mohoj sepse është gjaku im. Po tërhiqem në thellësinë e dhimbjes me pesh të pare abilitushme. Drejtësia, le të bëj drejtësi. Dua t'ju drejtohem sot gjithve ju, lidhur me ngjarjen e rëndë kriminale që ndodhi në të Gdhirë në kryeqytet. E ndjeja për detyrë të reagoj në vetë parë, sepse në këtë ngjarje është përfshirë djali i deputetes son Luiza Gjuvani. E para gjë për cilën kam menduar qysh në sekondën kur mora lajmin e rëndë për këtë ngjarje, ishin prindrit. Prindrit e të vrarëve dhe prindrit e dyshuarit kryesor si autor i vrasjeve. Të parët, qytetarët pa njohur për mua. Të dytët, miqtë e mi të dashur. Besoj se arrita kuptoj çfarë mund ndjejnë nënat, baballarët, të afërmit e miqtë e katër të vrarëve. Për humbjen tragjike, po dhe për faktin se i dyshuari kryesor i policisë për tragjedinë e familjeve të tyre është djali një deputeti. Pa asnjë dyshim, ky fakt e vështirëson ende më shumë përpjekjen e tyre, sidoqoftë shumë të vështirë, për të gjetur forcën të përballojnë humbjen e pangushëllueshme të një fëmije. Pa asnjë dyshim, ky fakt
e bën të pamundur dhe për opinionin publik që të mos jetë posaçërisht i ndjeshëm ndaj këtij krimi që mori jetën e katër njerëzve. Pa asnjë dyshim, historia e gjithë këtyre viteve të vështira në raportet as pak normale të shtetit me krimin, ku jo njëherë fëmijët e njerëzve të politikës janë gjendur të përzier, sepse kanë qenë përzier me dashën e tyre të plot, ose sepse lufta politike i ka përzier për të përbaltur prindet e tyre, nuk ka qenë një histori e denjë as për shtetin, as për politikën. Dhe nuk ka qenë gjikundi një histori që ndimon sot për të pritur me qetësi fjalën e drejtësisë. Përkundrazi, kjo histori pa pasërtie sociale ka krijuar tek njerëzit e zakonshëm të këtij vendi idenë se ka një ligj për fëmijët e tyre dhe një ligj për fëmijët e politikanëve. Një shtet për vrasësit, kontrabandistët, armbajtësit pa leje, kundravajtësit e çfarëdo lloji, pa baballar e nëna me emrin politik, dhe një shtet tjetër për të njëjtin lloj krimesh dhe kundravajtjesh me autor politikanët, zyrtarët e lartë apo fëmijët e tyre. Shkurt, një Shqipëri për fëmijët e njerëkës, popull, dhe një Shqipëri për fëmijët e nënës politik. Unë nuk e di se sa ndër fëmijët që u bën personazhe të famshëm kësaj historie prej dy dekadash të trazuara janë shkaktar krimesh e autor kundravajtësh, dhe se sa ndër ta janë viktimat propagandës kriminalizuese të politikës. Por sot, unë di me siguri që koha e dy fytyrësisë së qeverisë në luftën me krimin dhe me kundravajtësit ka perënduar në 23 qershor. Koha e djalit që nxirrte babën përpara për të mohuar baxhanakun e vet nga salla e konferencave të kryeministrisë, apo për ta trajtuar New York Times-in si letër higjienike nga foltorja e kuvendit, kur 26 vet shqiptar të pafajshëm ishin pjekur të gjallë nga shpërthimi i korrupsionit të familjes në pushtet, ka mbaruar në 23 qershor. Koha e policisë shtetit që kërcënonte një kamarier të qelluar me plumb nga trupëroja i të birit kryeministrit, duke detyruar të tërheqë dëshminë, dhe e kryeministrit që çonte trupërojet e veta për të blerë me para për krahin e familjes së një djali të vrarë nga qeveria e tij në mes bulevardit, ka vdekur në 23 qershor. Unë nuk e di çfarë do kishte bërë policia e asaj kohe, nëse në batërdinë e përgjakshme të një lokali natë në Tiranë do të kishte gisht ndonjë nga fëmijët e privilegjuar të pushtetit kohës që iku. Çfarë kemi jetuar nuk na jep një mundësi për të thënë se ajo polici do të sillej siç u soll policia e shtetit sot. Për shembull, e kam vështirë ta imagjinoj se ajo polici do ta kishte ndjekur pas të armatosur, duke rrezikuar jetën e vet, dhe do kishte arrestuar në flagrancë fëmijën në fjalë, duke informuar në kohë reale publikun para arrestimit të tij. Çfarë u provua përsëri sot është se policia e shtetit është në kryet detyrës ndaj kujtdo qoftë që i del përpara si objekt i punës së saj. Gjithashtu e kam fare të pamundur ta imagjinoj që në atë kohë do të ndryshonte në ndonjë gjë rruga e drejtësisë për fëmijën në fjalë nga rruga e drejtësisë që nxori të pafajshëm vrasësit e 21 janarit. Çfarë do të ndodhte më tej me çështjen? Sigurisht që do ta vendos drejtësia. Por nëse herë tjera unë kam ngritur zërin ndaj gjykatësve duke kërkuar drejtësi, nuk kam ndërmend ta ul sot. E nëse mesazhi i tërheqjes së Luiza Xhuvanit nga angazhimi politik duhet t'i vlej politikanëve si mësim shëmbullor dhe politikës si pikë kthese në raport me etikën e protagonistëve të saj, ai duhet t'u vlej gjykatësve si një dëshmi shumë domethënëse për çfarë ka ndryshuar në Shqipëri në marrëdhëniet mes shumicës qeverisëse dhe gjykatave të këtij vendi. Zyrat janë tonat, pushteti është i popullit, fëmijët janë tanët, ligji është njësoj për të gjithë fëmijët. Sidoqoftë, që të mos bëjmë edhe shumë konfuzion me termat, djali Luiza dhe Gjergj Xhuvanit nuk është fëmijë, është një burr 26 vjeç që është tragjedia e gjallë
dhe e pamerituar e dy prindërve të mrekullueshëm, të cilës s'kan asgjë, absolutisht asgjë të përbashkët me pushtetin e krimit, me politikën e përfitimit, apo me jetën e ulët. Gojët e mbushura plot që u zbrazën sot nga Luiza Gjuvanit, nga një opozit që në la peshqesh Shqiprin informale të tokës dzanun, drejtsis shqitur, energjis vjedhur, diplomave të blera, armëve të lëna sheshit dhe krimit që drejton dhe policin, i përkasin jetës ullët, dërsa grueja dhe nëna, të cilës i ra sot fatkeqësia, ta jetoj në çdo qeliz të vetë vetës, të vërtetën asaj shprejes që të bën fëmija, s'ta bën as perëndia, dhe që si asnjë burrë më parë në këtë vend u tërhoq nga angazhimi politik për një sens etike të panjohur deri më sot në Shqipëri, i përket jetës lartë, për nga erdhin politik. Luiza i përket jetës krijuese të një çifti artistësh, cilët kanë bërë histori në kinematografinë dhe teatrin shqiptar. Dhe sot janë dy prindër tragjikisht fatkeq që tani më duhet a jetojnë jetën e tyre familjare si një film të stërmundimshëm deri në fund jetës. Në një apartament vjetër dhe modest artistësh që kanë jetuar gjithnjë me të ardhurat e punës së ndershme dhe pak fitimprurëse të krijuesit, me një vajzë të mrekullueshme dhe të shkëlqyer në mësime, dhe një djalë që me shumë gjasë do ta ketë shumë gjatë rrugën e kthimit për në shtëpi. Miqësia ime me Luizën dhe me Gjergj Gjuvanin i ka rënjët larg në vite, kur ishin student në Akademinë e Arteve. Sukseset e tyre në krimtari më kanë bërë të ndjehem krenar që jam miku i tyre dhe i tillë do të jem deri në fund. Nuk do të isha dashur kurrë që të ndodhte kjo gjë, dhe as që të ndodhesha sot përballë dhimbjes së tyre prindërore. Por sot, jo vetëm unë, po të gjithë ne që besojmë tek etika e politikës, tek e vërteta se politika nuk është vetëm skena e jetës ullët, po është dhe hapësira e pazëvendësueshme e qëllimeve të mira, ku së bashku mund ta bëjmë më të mirë vendin dhe jetën tonë, jemi krenar që jemi miq të Luiza Gjuvanit, sepse Luiza dëshmoi sot se të merresh me politikë për qëllimet mira nuk është hiç njësoj si të luash.